Procedurat e disbursimit të pagesave për bonusin e bebeve për emigrantët dhe nënat që lindin në spitale private kanë pësuar ndryshime. Si pas një vendimi të marrë nga qeveria së fundmi, drejtoresha e drejtorisë rajonale të shërbimit social shtetëror në Korç, Mariana Jorgji, bën me dije se është vendosur që ky bonus nuk do të të rriqet më tek shërbimi social shtetëror në Tiranë, por pran drejtorive rajonale të shërbimit social shtetëror. Ajo sqaron më tej mbi dokumentacionin që duhet të disponojë prindri për të kryer procedurat për tërheqjen e bonusit. Që prej datës 26 gusht 2021, bonusi i bebes për fëmijë që kanë lindur jashtë shtetit apo në struktura spitalore private, bonusin e bebes e treqin pran drejtorive rajonale të shërbimit social shtetëror. Deri tani, bonusi është trequr tek shërbimi social shtetëror në Tiranë, te drejtorie përgjithshme. Që prej datës 26 treqet në çdo drejtori rajonale, dokumentacioni nevojshëm për të trequr bonusin e bebes është certifikata e lindjes së fëmijës me shënimin për bonus bebe, certifikata familjare po me shënimin për bonus bebe, fotokopje e kartës identitetit të dy prindërve dhe nëse çeku do të trequr nga person apo familjar i afërm i familjes me një prokurë të posaçme. Kjo ekzekutohet brenda ditës, çeku trihet tek ne dhe ekzekutimi bëhet tek banka Credins. Kjo për lehtësimin e procedurave nga ana e familjarëve apo e prindërve, është më mirë që bonusi të merret normalisht pra në vendit ku ata jetojnë. Masa e ndihmës financiare jepet në formën e një çeku të emetuar në emër të prindërve dhe vlera e përcaktuar në të rriqet në banka tregtare me të cilat Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ka lidhur marrëveshje bashkëpunimi. Me bonusin e bebes të akorduar nga qeveria shqiptare, prindrit për fëmijën e parë përfitojnë 40.000 lekë, 80.000 lekë për beben e dytë, si dhe 120.000 lekë për fëmijën e tretë. Kur bebet janë binjak, ata përfitojnë nga 80 lekë të dy, ndërsa kur janë trinjak, përfitojnë nga 120 lekë secili.